Do të flasim tutje për festivalin e filmit, për sportet maljore dhe për molin, aventurën në natyrë. Po, lidhet i lidhe se. Po, kështu, po. Edhe po lidhet me tonin. Për detin i këshim pos dikot detit. Po flasim për malet e kemi Besnikun, Besnik Shala, drejtor i BANFF Kosova dhe i cilit na jap informacione sepse nesër nis edicioni 4 të këtij festivali. Mirëseri dhe Besnik. Mirëseri. Jo Berat, Besnik. Besnik, jo, Besnik. Edhe Besnik i programit mëngjesit. Do të thonë edhe e tham edhe më herët Besnik që do të thonë po nimi pjesë e suksesit festivalit me që prej ditës zero, po thuaj se ju kemi pas këtu në studio, ju kemi përkrah mund të thonë lirisht edhe na keni tregu prej atëherë për këtë ide edhe më ndaj për edicionin e parë deri sot që e kemi edicionin e katërt apo jo, që nis realisht nesër edhe pas nesër në Kino Armata. Ashtu, po, një rutim interesant për të kasim. Po, definitivisht, edhe, edhe ju deshtet, apo nuk deshtet, edhe ju keni qenë pjesë festivalit. Falinderit, po, është edicioni 4, çdo vit në ka dasht pak me manovru edhe mu riadaptu, për shkak që kemi fillu në 2020, kur ka qenë ko pandemie, mandej kemi ndru edhe lokacionin nga Kino Armata, kemi qenë në Cineplex dhe tash jemi rikthy prap në Kino Armata dhe e kemi zgjeru festivalin dhe të thënë ku atë festivalit do të kemi edhe një fest me partnerin tonë Red Bull. Për ndryshe, formati është i njëjtë, dy mbrëmje, 15 filma në total, filma që kanë bëjë me sport, natyrë, aventurë, mundohëm gjithmonë mi sjellë malet, po edhe mi sjellë vendet më të larta në Prishtinë, në zonë urbane, me inspiru njerëz, mu mbledh, me festu. Dy mbrëmje, 15 filma gjithsej, po flasim për filma të shkurtër? Po, janë filma të shkurt, thot, filmi ma i shkurt është 4 minuta dhe filmi ma i gjatë është 40 minuta. Okay. Kjo edhe për shkak të natyrës të filmave nuk është e mundur me shfaqë krejt filmat gjatë për shkak që jo ndështa ka shumë adrenalinë dhe jo ndështa si loj filmat që hub durimi nëse ishi që në stop, po gjithmonë mundohu me pru sporte ndryshme, me pru vende ndryshme, me pru emocione. Cila është menduria me bukur që kemi mujtë me po këtë edicion? Veç shikoje trailerin. Unë po e shohë, dhe vazhdimisht i kam shqyt aty. A ka... Se shumë adrenalin, e fakt se cili film cilë shumë adrenalin, për e thotë edhe Besniku. Shikoje. A e kështë guzu me i bërë këto gjëra, zotë i Krasnishi? Me i po filmat. Me i po filmat. Me i po filmat. E, kur kam qenë i ri. I lasht je për zonë. Kur po të mi lasht, për pranon. Jo, në fakt... Nuk ishe gudzu me i bo këto akrobatia. Këto bohen veç mas shumë shtrimeve. Visa të ty në po, po, vërtet janë filma interesant. Qëllimi këtë film, këtë festivalit, e dim paka shumë, dhe në Besnik. Do më dhe në e ke shpjegu edhe ma erët edhe këtë ideja me sjela të që pëndohet në fakt në bot, po të ke fundet, qëllimi i fundit është që njeriu me unë dërgjëtsu, edhe për natyrën, edhe me ditë shumë a shumë vlerën e natyrës, një prej vlerave të festivalit, a mundin me thonë? Definitivisht, ajo është qëllimi ndështë ta kryesor që me pas mundësin me inspiru njerës, edhe në fakt këtë kemi dëshmu së të vetë, pasi që kem njerës në audiencë, në vinë gjdo vetë, edhe një farë mjëre kemi arrit me kriju një loj komuniteti rrët festivalit, edhe zakonisht mas një ave, dy, masi që ndodhë festivali, filloj me marrë mesajë nga malet, nga aventurat e njerëzve, e që ajo është të jetë inspiruse për neve. Njerëzve bukur fotografi, video të shkurtra, bukur fort. Do më thënë, këto pamje që po i shumë janë reale, nuk janë montazh nga inteligencë artificiale. Jo, të gjitha janë të përjetume dhe protagonist kryesor janë vetë atletët edhe ka, mi këthy mra pa pytje cilën e bërë, cilë është menduria me madhe, një farë mjëre të gjitha janë shmenduri, po është një rekord i cili bëhet në filmin Walking on Clouds, ose ecja në ra, aty një person ec militar në mes dy balonave me artë në zeta, po si të tonë, po edhe bëhet një rekord botëror, po është shumë bukur. Fakt, është një film dokumentar, film atë lujtën? Film atë dokumentar, të gjithë një film atë dokumentar,
njërin nga filmat është edhe i gjirum në Balkan, kemë të bëjmë me dy skijator me famë botërore, Gjerman, cilët fluturojnë në Thessaloniki, në Selanik, edhe prej atje me bicikletë shkojnë për malet ndryshme dhe vinë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. A, jenë bëjmë të Kosovë, sa? Po, definitisht, edhe është shumë film i mirë. Ku jenë në Kosovë, në Brezovit? Në Sharë, afër Prizrenit. Kjo pamja që përshojmë tani? Në ekran, ku duhet me qenë? Cila? Ajo pa me... Po, ajo me atë varkën e vogëla që ta ku i këtjelët. Exakt. Ja vlenë të cekët, ndërsta që gjithmonë më tentoj me preke dhe tema sociale. Për shumë, që mbrojtja e kafshve, ose atyre specieve në zhdukje tashma, për shumë. Exakt. Në këtë rast, në këtë edicion, normal gjithmonë jem pak të limitum, po në këtë edicion kemë tre filma, është një film cili ka të bëjmë me rigenerimin e akullnajave, dhe më thonë një shpikje teknologjike, edhe kemë edhe një film tjetër që ka të bëjmë me pastrimin e malit Everest dhe prapaskenat e atyre gjitjeve të famshme në Mount Everest. Që ndjojnë një shkalla të më ropë, a? Po, së pëdi, më thonë, për fat keq, apo është pak e pa mundur, unë nuk kam qenë atje, kemë me fat. Jem me fat që kemë njerës që kanë arrit atje, po është shumë shtirë, po shka këtë kushtëve edhe mi të rjekë beturinat, po. Po, është interesant. Dokumentarë të rëma që lijen beturina. Lijen beturina dhe tentohen mu pastru. Nga njerës që shkojnë me promovu natyre. Po, vesë është vështirë me imaginu që farë eksperiencë, vështirë është atje, dhe në që së po di. Është një temë që është pak tabu, pak... Dhe më thëmë, është një festival që ka karakter ndërkomtar, se filmat vinë nga vendet të ndryshme të botës, apo jo. Protagonistët a do të vinë? A kemi fatin me i pas në njërin për tyre në Kosovë këto dy dit? Për fat keq jo, edhe për shkak limitimeve të ndryshme, buxhetore, po shpresojnë që viteve të ardhme me partnerët tonë cilët këtë veti kemi. Si bëhet konkurenca? Domthonë, ju jeni pjesë një rjetje, apo jo? Po, jemi të festivalit. Po, festivali do të thotë, festivali BAMF organizohet nga viti 76 në Kanada dhe aty garojnë 400 deri në 600 filma bazë vjetore dhe prej aty e zgjedhim një program që është adekuat për Kosovën, ndërsa festivali... Adhe, përmi mundësi me selektu filmat që dojni me i shfaqë këtu në Kosovë? Po, definitivisht. Qështë i parasysh? Kur i shfaqë filmat e Kosovës me pas laramani, me pas filmat për i veneve ndryshme? Po, me pas laramani edhe i kemë parasysh komunitetet sportive ndryshme dhe mundësit e të bërit sport. Qëka mundet mu praktiku këtu? Edhe po, gjithmonë tentoj me pru edhe diçka tjetër, për shambull, këtë vetë kemë filma që kanë bëjmë me surf, po edhe e gërshetimin e muzikës në sportet ndryshme, si që jenë në skijem, po. Në Lumejnë, ja? Promoja shumë interesante për ndryshje e festivalit, dhe vërtet, po të regon që ka shumë adrenalinë dhe po të regon për një edicion interesant, si kjo që e kemi nesër e pas nesër në Prishtinë. Kush është audiencia ju i kryesisht, Besnik? Dhe një njerës që merën me këto, ju me gjitha sporte, se nuk është që ka mundësi me zhvillu gjitha të një po. E mira e këti festivalit është që ka audiencë sportist, atlet të ndryshëm, po ka edhe familjar, ka shumë të vegjel, ka 12 vjeqarë, po ka edhe përmi 70 vjeqarë që vinë. Kryesisht njerës që e dojnë atyren, e dojnë sportin, po... Dhe kanë adrenalin shumë. Po për ata cilë të guzojnë me ardhe që këto lojet filmave, ndoshta nuk jenë preferenca atyre parë, mujme paka shumë me premtu që nuk kam e qenë hera e fundit. A do të përmë qëmime, Besnik? Êshtë ndryshë, është diçka që nuk e gjenë në kinema. A është festivali Garus, a do të ndajnë qëmime? Këtu në Kosovë, garimi ndodhë vetëm në Kanadë dhe përmes atje i marëm filmat Garus, këtë veti kemë dy filma fitues, njerë për tyre është këtë Balkan Express, që ka të bëjmë skijem, edhe një tjetër quhet Tempo, që ka të bëjmë vrapim në gjungëllë dhe në zonë urbane në Rio de Janeiro, por edhe me muzikë, në kështetimi interesanta. Me ju të reguaj njerëzve, në është atë teknikaliteti për nesër, dhe më thonë, festivali fillojnë në orën 19? Filmat fillojnë të shfaqen nga ora 19, festivali fillojnë nga ora
18. Ça ndonë ato që mundet. Kreta ata që po na ndjekin e që kanë qenë me që nesër pas nesër, tazo me rezervoni vendi biletni, ftesë, çështë do qoftë. Edhe sa vim mund me pa pjesë e festivalit. Po, do të thot biletat janë pa pagesë, mjafton vetëm me ardhmë. Me ardhmë te vendi, me na bashkangjitë. Po çka do të festuar me festivalin, më ndaj besnik se do të. Ka ku mu ul. Jo, tash tazo me ardhmë, po me shku në festival, a ke vend as ke vend. Pra, a duhet me rezervu paraprakisht apo thjesht veç me ardhmë dhe kush vjen e bën vendin? Veç me ardhmë dhe i pari bajraktari. Okej. Po kam jaftuar ulse te kinoja. 330 është kapaciteti, nuk kemi limitime siç kemi pas gjatë kohës pandemisë, edhe kemi pa kinoarmatën shumë herë të stërngushur, besoj që edhe këtë. Sa filma do të shfaqen natën e parë? Natën e parë shfaqen 7, natën e dytë shfaqen 8 filma. Super bukur. A ka një ekip që keni punu për realizimin e këti festivali, sepse veç një besnik nuk ja del do të, sa do besnik i punës që është, s'mundet. Jo, dhe edhe asë të të besnika nuk ishin mujtë për shkak të limitimeve në skills, po e kemi një ekip tepër të mirë. Edhe ta shumë të shamirë, të mitët natyres. Po, edhe shumica prej nesh jetojmë jashtë Kosovës edhe kthehem Prishtinë, organizojmë festivalin edhe tajtën kërsunën, kthehem për Londër, për Prishtinë, Austri. Për organizimin e festivaleve të tila, kur imaginoj jemi gjithë vitit jashtë, kthehemi për festivalin, ko pas kohë vim në mënyrë sporadike, po kthehemi për festivalin, mbajmë një gjarje kulturore shumë të bukur këtu, edhe rikthehemi në vendet tona, pasaj ku jetojmë dhe punojmë. Kret grupi jeni të ti? Përveç partnerve që në ndihmojnë në implementim këtu, grupi kësh jem të tijlë. Një jeton aktualisht në Londër, një tjetër person jeton në Paris, dy jetojmë në Helsinki, një ka me ardhë prej Austrisë, prej Vienës, kështë që jemi paka shumë. Që shumëbonet bashkë kjo grupi, i bashkëkatetarve të apër me bo festivalin, a i një këtë entuziast natyres? Jemi entuziast natyres, edhe kjo energjia cila përshohet nga komunitetet, nga njerës që vinë që që filmat në ajo apë shumë inspirem për me. A mërë me thonë që është një rrasë që për neve, duham, e juja për neve, që thjeshtë ne i bëni një farë freskije me festivalin edhe në që rrasë një dhe kërë në shpejtë. Dhe Kosovë është e musi për bashkë këta, në kretë këto vende, zgjedhe në Kosovën për me... Për me mbajt festivalin, shumë e bukur. Për neve është edhe një mënyrë për me qenë matë lidhën me Prishtinë, me Kosovë edhe... Prijeton Helsinki? Shumë mirë, po. Edhe aty e ke vazhdimi shtot? Shumë të nekos, e ke shumë fëtot. E ke motë të vështirë të rënë me ngritë, ako pasko me borë, shumë herë. Apo jo, dhe mande vjenë Kosovë, në këtë tetorë, kur ende kemi një farë loj pramvere... Me vazhdu verën e Finlandës. I bjenë që është të fosë. Ok, që ka me qenë e veçanta e këti edicioni, Besnik? Që kemë thonë, të më thonë, që ti po e menon që është e veçanta dhe mandej, po, si më thonë, e pret që një të mënyrë me marë dhe publiko dhe me reagu dhe publiko Prishtinës. Po, e veçanta ka me qenë që këtë vit kemi më fokusu ma shumë në aspektin e festës. Dhe thotë, jo ma shumë, po kemi bashkan gjitë që ajo elementi i festës i cili na ka mungu përshka këtë limitimeve të pandemisë ose në kinemon e vitit kalu. Në vjetë të lirë, ashtu që të gjemi në natyrë për shambur. Po, se cili është i mirë se ardhur, nuk kam e pas të pitë kësh, nuk është të thonën mu vesh njërë ekstravagante, ashtu si s'jemi në shpemur me ardhur dhe mu përqaf me njerës dhe me mishiju filmat edhe. Se janë ka si doshu shqiptarë që jetoj njerës brendit? Kaj, shqiptarë që ndoshu? Jo, kret, po vesh në mënyrë veçanë, një farloj përqafimi me shumë grohtësi, me shumë marë. Se përthot kemi mu përqaf, nga ka mungu gjatë kohës pandemis, nga ndaloj bota me u përqafu më njërën tjene. Në është ta në këdo shusrit ku jetojmë përqafimet nuk janë pjese përdiqëmëris, atë sa janë Prishtinë dhe në mungojnë ato. Njeri ju fletë pra ta që po nevoj, ndërdhia që të njërë. Falemderit shumë Besnik që erdhe sot, përshpresojmë që vërtet edhe kjo edicion me qenë i tijel, i mirë që shkanë qenë edhe tre edicionit të kaluara dhe vërtet me pas sukses edhe me pas vazhdimësi, po besoj që keni me na e premtu një diçka të tijel, vazhdimësin e këti festivali Prishtinë.
Faleminderit shumë. Nesër aty, një dy vetë, një dy ulse diku aty. Edhe shumë e marrë edhe pikë, se janë edhe ta kuptoj. I bani bajran tani. Edhe thonë mirësh me përmend, ama s'ka kufizim moshe. Nuk ka. Filmat vonë nuk janë, nuk është që janë të preferuar veç për një kategori të caktuar. Jo, nuk ka skena që nuk janë të lejuara për fëmijë për ashtu. Në fakt, as ma e ri, ndoshta ma mirë se kanë ma shumë hapsirë me morjen e tyne për mu inspiru edhe për mi apliku këto sport në jetën e tyre. Edhe me hyrë në të tila sporte, apo jo, e që japin shumë adrenalin, dhe ma ta që kanë gudzim e para. Përve sporte me marrën edhe shumë informacione që ju duhen shumë, apo jo, që shë thamë për natyre, për ambientin, për të bukurën edhe për shëmtin që po e shkaktër njeri ju një gajerë.